papa, sien votul soçmetele. Ba, ba, ba. Kuş işte mre? İşte çun. Çfar dojte? Du grum sa. Kshu cop ta ta me? Jo me jo, ma tha lërg e lërg. Un tha du dorën e gocës tate për gru. Mu i thash që është e vogël. A je e vogël dje ba? Vogël je. E shek, është e vogël. Po kina për të bojë i prov? E qa provë të me bo mërë dreqë? Nga dhonë 5 kokra vejës. Edhe më tha, që nëse goca jote, ditin daj, 3 për mu, 3 për ty, edhe 3 për gocën, goca është për të martu e gru. Pos ditë me i datë, së është për të martu? Qyqa, na mytën budalet. Ha, babë, ku janë të retë mija po? Po një, një e ke këtu, dy e ke vetë, bëjtë pra. Urna e tima, një e ke këtu, dy ti e baba, bëjtë pra. Në tretë mija.